Mirëmbrëma të nderuar televizikues dhe ju miq të Adria Sport. Si çdo të hënë në mbrëmje, jemi sërish së bashku me një tjetër temë dhe diskutim në studio. Sot do flasim për kolegjumin e arbitrave të Durrësit. Është një temë që vjen për diskutim për herë të parë këtu në Adria Sport. Lidhur me këtë në studio kam të ftuar Zotin Servet Bogdani, kryetar i kolegjumit të arbitrave të Durrësit. Njëkohësisht është dhe vëzhgues i Federatës Shqiptare të Futbollit, ish gjyqtar i njohur prej vitesh pranë këtij kolegjumi. Mirëmbrëma Zoti Servet dhe mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Urime edhe ju për emisionin. Faleminderit. Atëherë Servet, si është organizuar dhe si funksionon kolegjumi i arbitrave të Durrësit? Kolegjumi i Durrësit, si gjithë rrethet e tjera, kolegjumi është i drejtuar nga unë si kryetar i kolegjumit bashkë me një kryetar dhe një sekretar, të cilët kam 5 vite që e drejtoj si kryetar i kolegjumit. Kolegjumi ka funksionuar nga shumë vite që unë kam ardhur në Durrës dhe si arbitër prej 17 vitesh. Si kryetari kolegjumit ka drejtuar Astrid Sanaj, Idris Gashi, Erion Dobi dhe Duart Miho. Pastaj, dhe ju e drejtoni prej 5 vitesh? Prej 5 vitesh kam unë që e drejtoj këtë kolegjum, i cili sot këj kolegjum është prej 25 vetesh. Përbëhet nga 25 gjyqtar, i cili nga këto 25, 15 janë vajza. Dhe 30 janë kolegjum është djem. Ky kolegjum përbëhet nga, është ndanë disa kategori, kategoria parë, kategoria dytë dhe kategoria tretë, plus dhe perspektiva që janë arbitra të ri që e afrojmë nga vitin vit. Ky kolegjum ne bashkëpunojmë me komitetin e arbitrimit i cili është një halk e Federatës Shqiptare të Futbollit, edhe gjithçka varet nga ato për drejtimin e ndeshjeve dhe njoftimeve që na japin për përcaktimin e arbitrave. Okej, si ka evoluar ndër vite ky kolegjum Servet? Ky kolegjum prej shumë vitesh në Durrësi ka qenë gjithmonë ajkën e qyteteve më të zhvilluara dhe ky kolegjum ka pas arbitra me shumë peshë, me shumë eksperiencë, me shumë prej vitesh ka qenë me të myshku, pastaj Astrid Sanaj i periudhë që ka qenë arbitri dhe i FIFA-s me të myshku dhe Astrid Sanaj, pastaj të drejtuar nga Fatmir Tare, po arbitri i FIFA-s, duke artek Eduard Miho, pastaj arbitra me peshë që kanë majtë në këtë në Durrës ka qenë Idris Gashi, një nga arbitrat më me eksperiencë, më me reputacion. Mas tyre, pastaj, prej viteve 99-2000, ka vazhduar Erion Dobi, edhe përfundimisht, kam qenë unë përsa i përket kategorisë superiore, kategorisë parë. Do të thoja që normalisht ju si kryetar i kolegjumit të arbitrave të Durrësit keni dhe raporte të ndërtuara me komitetin e arbitrimit, siç e that pak më parë, apo me zyrën rajonale pranë Federatës Shqiptare të Futbollit. Si keni këto raporte dhe si kanë evoluar? Ne direkt varemi nga komiteti i arbitrimit që drejtohet nga Tahir Kastrati. Komiteti arbitrimit është gjithçka ai drejton. Ne jemi vartës të Komitetit arbitrimit. Komiteti arbitrimit ka 4-5 vite që është ndërtu si strukturë e re në Federatën Shqiptare të Futbollit, e cila ne na ka dhënë jashtëmase ngritje në nivelin profesional të arbitrimit. Sidomos këto vitet e fundit që po punohet jashtëmase me arbitrat, sidomos me arbitrat e ri. Komiteti arbitrimit drejtohet nga, përbëhet nga tre komisione. Komisioni i caktimit arbitrave, komisioni meritës dhe komisioni veshgimit, të cilat këto përbën komitetin arbitrimit. Dhe si gjeni raportet me këtë komitet apo me zyrën rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit? Ju si kolegjum i Durrësit. Kolegjumi i Durrësit varet direkt nga komiteti arbitrimit. Zyra rajonale e Durrësit është për sa i përket
futbollit të ligës amatore që është për Durrësin. Zyra rajonale mbulon ligën amatore e cila fillon komplet Durrësi, Kavaja, Fushkruja, Kruja deri në Rrogozhin. Kjo është zyra rajonale e cila ne na ka ndihmuar shumë në ngritjen profesionale për faktin se të gjithë arbitrat e ri ne i promovojmë ke këto neshje të ligës amatore. Pra janë pjesëmarrës gjyqtarët tuaj apo arbitrat tek aktiviteti i grup moshave. Absolutisht. Nëse ju kuptova drejt. Absolutisht, arbitri kjo ligë amatore drejtohet nga vetëm nga arbitrat e Durrësit. Edhe për ne është një ndihmë shumë e madhe për arsye se këto janë arbitra të ri edhe të perspektivës dhe vetëm këtu mund t'i promovojmë duke fillu, duke ngrit nivelin gradualisht, ke neshjet, ke 7 vjeçaret, ke 9 vjeçaret, ke 11 vjeçaret, 15 vjeçaret që ka liga amatore, 17 dhe 19 vjeçaret. Kjo ligë, kjo është zona rajonale që ne arbitrat e ri i promovojmë. Pastaj gradualisht këto arbitra që këtu ngrejnë nivelin e tyre, ne i fusim në për lista të cilat listat i përbën Komiteti Arbitrimit, që është lista e kategorisë parë, që është Superliga, e kategorisë dytë, që është kategoria parë, dhe kategoria tretë, që është kategoria dytë, aktualisht. Në Komitetin Arbitrimit, kështu janë të ndara listat, kategoria parë, kategoria dytë dhe kategoria tretë. Atërë, folët për një numër gjyqtarësh të kolegjumit të Durrësit, meshkuj dhe femra, është risi që ky kolegjum ka dhe një numër të konsiderueshëm femrash, por cila është mosha mesatare e gjyqtarëve të Durrësit për të ndalur pak edhe tek gjyqtarët femra? Tashi është prej vitesh ne kemi fillu që nuk ka më që arbitrat mbi moshën 30 vjeç t'i afrojmë edhe të promovohen. Arbitrat ne i marim tashi nga mosha 7-18 vjeç, maksimumi 20 vjeç. Që arbitrit ketë mundësi të përgatitet edhe në moshën 25 dhe në moshën 27 vjeç, ai arbitër të jetë bë i gatshëm për të qenë arbitër i Superligës. Që të bëj hapin e madh të jetë i Superligës. Nuk mund vi mo arbitri mbi moshën 22-23 vjeç. Të gjithë përgatitjet që bëjmë ne në kolegjum, prej kaq vitesh që unë po punoj në kolegjumin e Durrësit, afrimiteti i arbitrave ka qenë në moshën 17-18-19 vjeç. Këto arbitra unë kam pas fatin e madh që i kam afru, këtu është një risi shumë e madhe që kemi shkollën e fizikulturës, është një vend i mrekullueshëm për të marrë element, se janë element të përgatitur. Pa, aty keni dhe bazën e thithjes elementit. Kemi dhe bazën e thithjes elementit, sidomos si të djemt, ashtu dhe ke vajzat. Shkolla fizikulturës na ka dhonë një ndim të jashtë zakonshme, se janë arbitra, janë djemt të ri që përgatiten për atletikën, dhe ne i kemi gjysë gatshëm, plus elementin e fitojmë edhe nga ish sportista që janë djemtëri që mund t'i afrojmë se i kemi të përgatit me ambientin sportiv dhe nuk është e lehtë që në ambientin sportiv ta marrësh edhe lojtarin, arbitrin ta fusësh direkt në fushë pa u përgatit, pa qenë pak. Kjo është një risi që ne kemi mundësi ta marrim gjysë të gatshëm. Sipas rregullores, deri në çmosh i lejohet të drejtojë një arbitër. Ktu është edhe për mua, unë e kam mbyllur moshën 45 vjeçë. Arbitrimin që është mosha maksimale e arbitrit kryesor. Kurse arbitri asistent mund shkoj deri në moshën 48 vjeç, kur bëhet fjalë një arbitër i përgatitur shumë mirë. Se nëse ti nuk je në moshën në përgatitje optimale, i përgatitur mirë fizikisht, ne kemi testime 4 herë në vit, Federata Shqiptare e Futbollit, qysh me krijimin e komitetit arbitrimit, janë marrë masat jesh zakonshme me përgatitjen dhe ne bëjmë testime 4 herë në vit dhe një arbitër do tjetë shumë i përgatit. Ju bëni testime teorike dhe fizike, normalisht? Absolutisht teorike dhe fizike dhe përgatitjet që ne bëjmë nuk është se i bëjmë vetëm për përgatitjen e normave, po një arbitër sot një arbitër mund të vrapojnë fush më shumë se një lojtar për arsye se lëvizjet e arbitrit janë diagonale, gjithë fusha është arbitrit kryesor, plus ndihma asistentëve, por arbitri kryesor duhet të jetë i përgatitur shumë mirë. Aktualisht që flasim Servet, a kemi ne në kolegjumin e Durrësit gjyqtar që arbitrojnë në Superligë, pra në nivelin më të lartë të futbollit shqiptar? Po, ne në Superligë aktualisht kemi arbitrin
Kam parasysh kryesorët dhe anësorët. Dhe asistent. Ne kemi një treshë arbitrash që kemi Andi Koçi, një nga arbitrat më të mirë sot, mund të them me plot bindje që është arbitrat më të mirë të Superligës Shqiptare dhe një kandidat për UEFA. Plus kemi dy asistent të mrekullueshëm siç është Fatmir Lame dhe Erion Velo, të cilat po majnë peshën e kampionatit sot aktualisht. Janë arbitra që po arbitrojnë pothuajse në çdo javë. A ka pasur raste ndëshkimesh nga komisionet e veçanta të disiplinës për arbitrat e Durrësit? Po marrim si referencë, le ta themi, këtë kampionat. Kemi pasur në një rast ndëshkimesh? Jo, këtë kampionat për sa i përket treshës Durrësake të superiores nuk kemi pas ndëshkime të për fatin e mirë të këtyre. Janë për fatin e mirë tyre dhe për punën e mirë që punën e mirë, po normal se nga herë në futboll ka dhe mund ta bësh shumë mirë dhe mund të ndëshkosh në sekondat e fundit. Ka episode që të ndëshkojnë letë. Episode që të ndëshkojnë. Kuptoj. Pa dashje, pa vëmendje, çpërqendrim ekzistojnë vetë këto mundësi që mund të bësh pjesë e diskutimeve pastaj. Bësh pjesë e diskutimeve e ndëshkimeve dhe ti pastaj bësh pjesë e komisioneve. Në cilën komisioni i meritës që shikon vlerësimin e arbitrit, por vlerësimin që jep vëzhguesi, detyrohet të shkojë në pastaj drejtohet komisionit dhe varet komisionit pastaj. Po për fatin e mirë tonin edhe për përgatitjen shumë të mirë të kësaj treshje, për këtë vit ne nuk kemi pas ndëshkim të kësaj treshje. Aktualisht gjyqtarë të Durrësit me stemën e FIFA-s kemi? Momentalisht nuk kemi, edhe kjo është një fatkeqësi për Kolegjumin e Durrësit. Dhe ne mund të trajtojmë dhe gradualisht para 4-5 vitesh, më para ekipi Durrësi, më falë, Kolegjumi Durrësit pati një rënje, 7-8 vitesh, 10 vitesh, patëm një rëndje dhe patëm ngel një sasi shumë e vogël e arbitrash, në të cilën ke ky kontingent arbitrash nuk shifesh një garë, po ishim absolut që arbitroshim kategoritë superiore, se në kategorinë e parë, dhe nuk ishim rivalitet, dhe duke mos pas rivalitet, ra i qik prej 7-8 vitesh, ra nivelli arbitrimit, dhe ne ngelem po thuj se ke kategoria e parë. Por, prej 4-5 vitesh, tashi gara është bë një ekip shumë i madh, mund t'a quaj ekip arbitrash, prej 30-32 vetë që janë djem, të cilat ka një garë brenda kolegjumit të jesh zakonshme. Dhe që normalisht marrin pjesë në të gjitha kompeticionet e vendit. Marrin pjesë në të gjithë kompeticionet. Si pas kategorive që ju e përmëndët pak më parë. Kategoria parë, kategoria dytë dhe perspektive, që mbulojnë neshjet e të rive, kategorinë e tretë, neshjën e të rive, para të rive, plus edhe ligën amatore. Së vetë po gjyqtarë të Kolegjumit të Durrësit që gjykojnë në Europë, pra jashtë kufive të Shqipërisë, a kemi ne aktualisht që flasim? Momentalisht nuk kemi. Pasi normalisht do të ketë stemën e FIFA-s. Do të ketë stemën e FIFA-s. Pra është kusht që të... është kusht i pa diskutushim që arbitri që të arbitroj në evenimente ndërkombëtare do të jetë pa tjetër me stemën e FIFA-s. Në rastet veçanta, vetëm në për një Europian moshash ose mund të shkoj një arbitër si që patëm asistentin Fatmir Lame që ishte një turne për Ligën e Kampioneve për tri që ishte Olympiakos Juventus. Fatmir Lame ishte asistent, është një neshje e evenimenti shumë të lartë dhe aji është paraqitë jashtë masë e mirë. Për para se të kalujmë edhe tek arbitrët femra, që është risi në futbolin shqiptar, pasi tashmë kemi dhe një kampionat femra që është i organizuar në nivellet më të larta, do të thoja, sa i përket organizimit, jo sa i përket cilësis. Por do të ndalemi pak më pas për të kaluar tek një pyetje tjetër që lidhet me faktin nëse ka interes ka të rinjt për të bërë pjesë e arbitrimit shqiptar. A shfaqin interes të rinjt për të veshur këtë bluzë? Momentalisht, unë kam një presion të jesh zakonqëm se kam ardhje, tani që po flasim, kam ardhje të bolshme, kam ardhje një brezit të ri që po e shikojnë që puna arbitrimit është një perspektiv shumë e bugur. Për arsye se arbitrimi sot bosh je një figur e sportit shqiptar, ngren nivelin tatë në arenë kombëtare që bëhesh i njohur
për shumë aspektet të jetës. Dhe unë kam kërkesa momentalisht si kryetar kolegjumi më vinë shumë të ri dhe unë paga shumë tash po bëj seleksionimet duke I marrë në cilësi sa më fizik sa më të bukur, përgatitje intelektuale sa më të mirë, të jenë djem me shkollën e lartë, të kenë një përgatitje shumë të mirë të gjuhës angleze. Nuk mund të vi sot një arbitër më në kolegjum që mund të afrojmë po s'dite gjuhën angleze. Nuk mund të shkosh në asnjë eveniment ndërkombëtar nëse nuk vjen gjuhën angleze. Është kushti numër 1. Pa janë disa ndër kriteret e selektimit që ju I bëni një masiviteti, do të thoja pak më të madh nga ju që prisni. Patjetër, dhe unë tash kam kënaqësi se vërtet kam dhe afrimitet të rinis, kam çuna të ri, djem të ri që janë në Institut Fizkulture dhe kanë dëshirë dhe afrohen për të bërë arbitra. Edhe kanë një nivel, janë të përgatit jashtë mase mirë, plus edhe nga ana intelektuale, me arsim të lartë, du të njohin mirë rregulloren teknike të arbitrimit që është. Rregulloria është absolute. Një arbitër do të testohet 3-4 herë në vit rregulloren teorike, plus përgatitjen fizike që çdo kush mund t'i përgatitet. Por nëse nuk rregulloren teorike, nuk e njeh mirë, nuk lexon, nuk studion rregulloren që ta njohin detaje, puna e arbitrit është fraksion sekonde. Ju në kolegjumin e Durrësit si punoni me gjyqtarët aktual për pikërisht për trajtimin dhe zbërthimin e rregulloreve së futbollit apo udhëzimeve të reja që vijnë edhe nga UEFA lidhur me të rejat më të fundit sa I takon lojës së futbollit. Si punoni ju konkretisht me gjyqtarët aktual? Aktualisht me ardhin kur kam fillu, kur kam marrë unë në ndrejtim kolegjumin e Durrësit, prej 2 vitesh rresht kam kryer një seminar teorik dhe praktik kam pas në kontingent mbi 22-23 arbitra të ri, plus dhe vajza, që qenë kaqja e parë e vajzave të afruara. Kam seminarin prej 2 vitesh e kam drejtuar vetun, plus kam marrë dhe komiteti arbitrimit më ka ndihmuar me ardhjen e lektorit më të mirë që kemi ne, që drejton dhe po na ndihmon shumë me përgatitjen e arbitrave në Shqipëri, që është Planet Kotherja, një nga figurat e arbitrimit dhe një njerëz që duhet ta përshëndes, është nga njerëzit më punëtor për sa I përket përgatitjes arbitrave. Plus në përgatitje në seminar që un kam drejtuar në Durrës kanë ardhur lektorë si Sakolar Eci, një arbitër me peshë në arbitrimin e... Në më të njohurit në fushën e arbitrimit. Në fushën e arbitrimit Shqipëri, arbitër I FIFA-s, Albano Janku, plus ka qenë dhe ish arbitri FIFA-s, Arsen Hoxha, tani është I largur në bashkimit në Amerikë, por edhe I ka qenë lektor I cili në ka drejtu dhe në ka ndimu jashtë mase për përgatitjen e arbitrave të ri. Ju ku zhvilloni këtu në Durrës këto seminare apo këto trajnime, do të thoja? Faleminderit për pyetjen, për arsye se du të përshëndes jashtë mase drejtorin e stadiumit të Durrësit, I cili na ka bërë të mundur si përgatitjen fizike të arbitrave me pistën e stadiumit, që Durrësi jo se nuk ka ambiente, se Durrësi bregdetin e ka gjithçka, po është tjetër gjë përgatitja në stadium. Ardhja arbitrave në stadium. Tashi në stadium gjithë arbitrat po thuj se një orë të caktuar punojnë së bashku edhe përgatitje në çdo ditë, në çdo ditë edhe një orë të caktuar, çdo ditë përgatitje e arbitrave është po seminare teorike ku I bënë? Dhe seminare teorike I në sallën e mbledhjeve të stadiumit të Durrësit. Edhe du të përshëndes shefin e stadiumit I cili na ka mundsu dhe lejimin e sallës edhe të pistës të cilën ne po e shfrytëzoni. Po, që po e shfrytëzojmë. Për të rikthyer tek arbitret femra, tashmë jo vetëm Durrësi, por e gjithë Shqipëria ka një aktivitet të futbollit të femrave, ka një kampionat. Sa gjyqtare, sa arbitre për të qenë të saktë në terminologji, femra janë të aktivizuara në kampionatin kombëtar të futbollit për femra. Nga kolegjumi I Durrësit, kuptohet. Pa tjetër, doja ta zgjeroj edhe pak të pyetje, se me pëlqen për arsye se është një risi që është I vetmi qytet në Shqipëri, Durrësi, I cili sot ka 15 arbitre të federuar në kampionatin shqiptar të futbollit femra.
Këtë pa ta pas një ëndër dhe pa ardhë në sekretari kolegjumit, por në dëshirë ime ka qenë prej vitesh se shpesh herë Federata Futbollit Nena e ka kërku që mund të ngrishim një kolegjum që tishte dhe hapi i parë përsa i përket futbollit femra, dhe UEFA kërkonte shpesh herë Federatës Futbollit që të kishim një të pak të një katërshe e cila mund të bënte arenë si që kanë shumë shtete Macedonia, Malizi, shtete që i kemi fqi, Shqipërisë janë vendet e afërta, që kanë shumë të zhvillur futbollin e femrave, nuk e kanë shumë të zhvillur, por arbitrimin e kanë shumë të njohur përsa i përket arbitrimit femrave. Këtu, fati edhe i kësajt ishte se një mësuese fizkulture, Mane Hajdari, ishte e para që u afru edhe na shpreu dëshirën në ardhë me kontribu, kishtë gjuhë për këtë, me Institut Fizkulture shumë e përgatitur, erdi edhe na shpreu dëshirën që a mund marrë pjesë dhe unë kolegjumin tuaj, në atë kohë, akoma si fillu futbolli femrave, po pas i viti filloi, por për të arbitru ke moshat e vogla, ke 9 vjeçarët, ke 11 vjeçarët, kjo ishte i knajsi, nuk isha kryetar kolegjumin atë kohë, ishte Eduard Miho, e pritë me knajsi, dhe me ardhjen e asajt, na u lecun punët për faktin se duke qenë një, se që ishte ajo mësuese fizkulture, plus e përgatitur me dëshirë, ardhja e sajt me dëshirë, kishte ana psikologjike, ishte e përgatitur, kishim mundësira dhe me afru tjera. Na hapte mundësi që dhe ne, në përmjet e sajt, afronim dhe goca tjera. Direkt ju drejtova shkollës fizkulturës, të cilën bëra vendosa një lajmërim dhe në atë lajmërim përveç djemve të përgatit kërkova dhe vajza. Në atë kohë shumë shpejt kam pas telefonata të jashtëzakonshme për afrimitet. Dhe aktualisht sa arbitra femra gjykojnë në Superligë sa i takon futbollit femrave? Në Superligë çdo javë unë buloj 2 neshje me nga 4 goca, 8 goca. Unë kam 15 goca dhe tashia nga shbo shumë e vështirë, më shumë për përcaktimin e ndeshjeve të femrave, për arsye se të gjitha e kanë rrit nivelin dhe cilësia rrit dhe kanë dëshirë gjitha me arbitru. Sësa kam ndeshjet e përsa i përken ndeshjes djemve. Tet, ne mbulojmë për çdo javë, mbulojmë 2 ndeshje të kampionatit shqiptar. Si duket niveli i këtyre arbitrave femra? Si duket niveli? Pak të nga jo, qka ato japin në punën e tyre gjatë arbitrimit e i ndeshje? Nuk kam pas probleme, gjithë qka kanë shku mirë, ka të shin, du të themi realista. Janë hapat e para. Janë hapat e para, du të themi realista që ka dhe probleme, nuk e njofin a që mirë. Ka pun për të bërë. Kanë shumë, kemi shumë pun për të bërë, kemi jeshtë mase pun për të bërë, për arsye se kemi vështërsi me djem të ri që na vinë dhe janë nga fusha futbolit dhe kemi vështërsi. Jo vajzat, po për fatin që edhe një futboli i vajzave këne, nuk është aq shumë i zhvilluar dhe nuk kemi pas momentalisht probleme madhore. Gjanat vogla, po të cilat nuk i kemi kalu pa probleme. Se vetë në këndvështrimin tënd, si do të vlerësonit nivelin e gjykimeve në Shqipëri? Po thuj se këto vitet e fundit me krijimin e komitetit arbitrimit, një hallk shumë kryesore që i ka mungu Federatës Shqiptare të Futbollit, ardhja e nivelit arbitrimit këto vitet e fundit për mu ka një ngritje të jashtëzakonshme. Unë sot po punoj si vëzhgus dhe kam kënaqësi të jashtëzakonshme ku shikoj djemtëri të cilët arbitrojnë jashtë mase mirë dhe në fusha shumë të vështira dhe kanë një përgatitje jashtë mase fizike, përgatitje shumë mirë fizike edhe teorike. Kjo ka bërë që me ngritjen e komitetit arbitrimit në federat janë marrë masa me seminare, me përgatitjen fizike, po plus seminare teorike në të cilën arbitrat e ri kanë marrë informacione të bollshme, përgatitje me literaturë të plotë, të cilat janë përgatitur jashtë mase mirë. Edhe për sa i përket vajzave, federata ka ndërtu plus djemve dhe vajzave, po kryen seminare të her pas hershme
që niveli këtyre të rritet maksimalisht. Atëherë si shpjegohet që arbitrat tan, flasim arbitrat e top listës apo ata me sistemin e FIFA-s, gjykojnë shumë pak në nivele europiane. Si shpjegohet kjo sërvet, me qënë se rezulton se niveli i arbitrimit ka ardhur në rritje? Problemi është se ne kemi trashgume faktin se ne kemi qenë gjithmonë në listën e 4 të UEFA-s. Që do të thotë? Që do të thoj si puna e listës Superligës që kemi në Shqipëri, të listave që kemi në Shqipëri, si është Superliga, kategoria parë, kategoria 2 dhe kategoria 3. Pra, kategorizohemi në një nivel të ullët. Ne gjithmonë kategorizohemi në një nivel të ullët. Fati është që si vjet ne mund të bëjmë hapin e madh me një arbitër pak a shumë sa kam informacion unë, që mund të bëjmë një arbitër që të njitet tjetë ke lista e kategorisë 3, me fjalë kategorisë 2, bëhet fjalë për një arbitër të risi e nëja Jorgje, me sa kam informacion, që kjo është një bonus për ne dhe pak a shumë unë shikoj në ngritjen e nivelit të arbitrimit. Kjo është ai fryti i ngritjes komitetit arbitrimit, i cili ngritja e nivelit arbitrimit Shqipëri vjen gradual. Sa smut ngrijet për herë, por këto 4-5 vite, komiteti arbitrimit ka punu jashtëmase mirë për sa i përket ngritjes nivelit arbitrimit. Edhe të shohësh dhe në kampionatin shqiptar, nuk është më si më parë që kishim protesta javë pas jave për sa i përket gjykimit. Por janë të pakta, sporadike. Pra ka pasur shumë pak kontestime. Shumë pak kontestime. Dhe këta ju ja dedikoni edhe nivelit arbitrimit. Pa tjerë. Sigurisht, pjesë e kampionatit është arbitrimi. Absolutisht. Madje shpeshherë shumë e rëndësishme. Është pa diskutueshme, nuk ka një lojë futbolli, është quhet lojë gabimeve. Absolutisht do ketë dhe gabime dhe nuk diskutohet. Por, kryesorat të jenë sa më të pakta, po? Edhe të jenë pa dashje, pa vullnet, pa dashje. Atëherë, si ndahet në konceptin tënd, Servet, një gabim njerëzor nga një gabim me dashje? Unë nuk të ta... Ka shumë diskutime për këtë temë, nëse ishte me dashje, pa dashje... Shumë e qartë pytja, edhe unë nuk mendoj dhe nuk du ta besoj kur se në arbitrim du të ketë gabime me dashje. Pa varësisht se bëhet, flitet shumë dhe diskutohet shumë. Punë arbitrit është shumë, ka dhe vështërsit e veta, mendoj që ka dhe gabime, por kur nuk mund mendoj që mund t'jenë gabime me dashje. Një arbitr që futet në fushën e lojës, ka tensionin dhe peshën e arbitrimit dhe nuk mund të mendoj kur që të hyjë në arbitrim duke mendu që do të fitoj kjo skuadrë apo do të fitoj skuadra tjetër. Shtepër e vështirë, pavarësisht se pjesa më e vogël është ekipi arbitrimit dhe kushdo do të fajsoj arbitrimin, por nuk është e lehtë një arbitër për të marrë përsipër që të drejtoj një neshje edhe të vendosë gishtin që do ta fitoj kjo. Për mua është e pabesueshme. Ka gabime njerëzore, absolutisht ka. Është fraksion sekonde. Në çdo moment. Pra, e trajtoni, nëse një gabim të mundshëm, e trajtoni më tepër në aspektin e një gabimi njerëzor. Patjetër. Pra, duke përjashtuar gabimin me dashje. Patjetër. Mos vendosja e mirë në pozicion të një arbitri, mos vendosja e mirë një lojtar që mund t'i dalë përpara, fraksion sekonde është, arbitri i herë kalon rasti dhe të marrë për qindën e sekondës vendimin, është penalti, është faul, është kartoni verdh, është kartoni kuq. Kjo është vendim që arbitri duhet ta marrë fraksion sekonde. Shikon kamera disa herë dhe është shumë e vështirë të vendosësh si ka qenë dhe çfarë si ishte. Por këtu diskutohet shumë dhe kush është faja më në fund për t'ia lënë gabimin, kujt t'ia lëmë arbitrit, kur dhe arbitri nuk ka asnjë lloj gabimi. Servet, ju keni qenë vetë arbitër, por edhe jeni vëzhgues i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe aktualisht që flasim, në këndvështrimin tënd dhe si ju e perceptoni këtë çështje. A ka presion një arbitër apo një treshe arbitrash dhe konkretisht a ka sinjale të tilla pranë kolegjumit të arbitrave të Durrësit? Momentalisht sa drejtojnë në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute të garantoj që nuk ka presionet kësaj natyre. Sidomos edhe nga ana ime unë kërkoj për fatin e madh të televizioneve, për fatin e madh të medioveve. Pa, që është sot, gjithë monitoruar. Monitoruar, është të... edhe shumë e vështirë dhe unë i ndjek gjithë arbitrimet e kolegjumit tim në mënyrë absolute.
dhe nuk kam ashijen e dyshimit që këto arbitrat kenë influenca në neshje edhe presionet të nga jashtë. Dhe as një sinjal? As nuk... të paktën për 5 vite që unë drejtoj në mënyrë absolute dhe këte e them me kompetencë të plot. Unë arbitrave kërkoj drejtësi edhe fati qëndë me ato se kjo është kjo që diskutuam që mos nodhi se mund të arbitrosh 90 minuta shkelqyshim, një fraksion sekundi, një gabim zonë, arbitri penalizohet. Por të këtë e them me plot bindje, neshja, presionin, anën psikologjike e ka se varet nga vështërsia neshjes. Nga javë në javë, të ashtë presionin rritet. Ja, në mes javë, kishim një neshje, si që ishte neshja Kuksi Skënderbeu. U drejtu nga kryesori Jon Andi Koçi, që për mua arbitroi neshje të shkëlqyer. Ka arbitruar një neshje të mrekullueshme. Fati i atit doli shkëlqyeshëm me plus që është arbitër shumë i përgatitur. Që është shumë i përgatitur. Por presioni a është për arbitrin? Absolutisht është. Gjithçka varet ke bilbili i arbitrit. Jan 2000, 3000, 5000 shikues varet ke ai arbitri, ke ai bilbil. Që presionin e ka në drejtimin e neshës. Kur ti presion kthehet në vendimmarrje të gabuara. Pra ju e thatë që nuk ka dhe nuk ka sjell. Nuk e mendoj që të jetë me paramendim. Tash gabime, thamë është luaje gabime. Futbolli është pjesë gabimeve njerëzore. Gabimeve njerëzore. Që këto të janë akoma, prandaj diskutojmë shumë, ju kërkojmë shumë që të përgatiten, sidomos përgatitja fizike. Përgatitja fizike, përgatitjen psikologjike, çfarë bën? Pasi arbitri duhet të përballojë edhe një presion. Pra në stadiume të caktuara, një arbitër i përgatitur duhet të përballojë edhe presionin që gjen atje. Është pa diskutim. Kam parasysh jo presionin fizik, timi të qartë. Pa diskutim. Presionin psikologjik mbi arbitrin. Është pyetje me vend. Si punohet në këtë drejtim? Pa diskutim. Që arbitri që kur e merr njoftimin për neshjen, i përgatitet neshjes dhe e paramendon neshjen. E përgatit, i mendon skuadrat çfarë lojtarësh kanë si janë. Mendon që ajo neshje do ketë presion të jashtëzakonshëm nga jashtë. Mendon që ajo neshjes duhet të ketë sa më pak gabime, duhet të jetë tepër korrekt, jo për çdo neshje të radhës, por flas për neshjet nivelit lart, siç po flas. Normalisht njihet arbitri mbi një historik të shkurtër të përballjes të këtyre skuadrave normalisht. Pra, si ka qenë historia e përballjes të skuadrave me ndeshjet të cilën ai do ta arbitrojë. E ka të detyrueshme njofjen e një historiku të shkurtër? Pa diskutim arbitri duhet të ketë njofje. Pasi normalisht se kjo e ndihmon. Absolutisht. Por çon sa më i drejtë në vendimet e tij. Unë mendoj që jo mendoj, por ne shpesh herë diskutoj me shokët, me kolegët dhe tash me arbitrat, unë diskutoj shpesh që arbitrat para se të futen në lojë, duhet mendojnë mirë për të dy skuadrat, për lojtarët që kanë më problematik ose lojtarët që simulojnë në neshje, lojtarët që edhe arbitrat janë një ekip. Katër arbitrat quhet një ekip. Dhe ato e para pregatisin neshjen, që është para një orë e një çarek që shkojnë në stadium, bëjnë mbledhjen takimin të katër dhe diskutojnë në detaje gjithçka për sa i përket takimit. Lojtarët problematik, lojtarët që protestojnë shumë, lojtarët që simulojnë shumë, e para pregatisin neshjen dhe gjatë gjithë lojës ato janë të gatshëm në çdo moment. Që ti mos të bëjnë gabime. Servet, si do ta përkufizonit një arbitër perfekt nëse ka? Me pak fjalë. Një arbitër i përgatit shumë mirë fizikisht. Unë jam patriot i përgatitjes së madhe fizike. Përgatitja e madhe fizike do të thoj ti nga ana mendore në fraksion sekunde mund t'japsh vendime të përcakta, duke qenë shumë mirë fizikisht, kur një arbitër nuk gabon. Për mendimin tim ky është arbitri, duke njoftë rregulloren mënyrën, por nuk diskutohet që mund ta njohësh shumë mirë rregulloren, por në moment që ti je i lodh fizikisht, prandaj për mua versioni më i madh është përgatitja e lartë fizike. Dhe fatin e madh sot Durrës e kemi se të gjithë arbitrat përgatiten jashtëmase mirë fizikisht. Në atë pistën që Edi Salillari na ka leju dhe na ka hap rrugën e madhe në atë stadium që ato stërviten në mënyrë grup dhe përgatiten dhe shohin garën midis njëri tjetrit. Dhe kjo është rësia jonë që ne kemi ngrit shumë numrin e arbitrave duke pas mundësi që ato të garojnë me njëri tjetrin, dhe duke garu midis njëri tjetrit, dhe cilësia rritet jashtëmase. Po, kjo është e vërtet. Jemi gati në mbyllje të këti kampionati, pra të Superligës. Mendoni se niveli i arbitrimit ka qenë i tillë, sa që ka ndikuar thuajse as pak
gjatë vendimarjes së trupës gjykuese në një ndeshje të caktuar? Po të flas në tërësi, në tërësi. Pasi është i vlefshëm mendimi juaj, pasi ju jeni siç e thash në hyrjet e emisionit, ish arbitër prej vitesh dhe aktualisht vëzhgues i Federatës Shqiptare të Futbollit. Është nga kampionatet, si vjetësh nga kampionatet që ga garën më të madhe, unë mendoj për sa vite, unë kam paktën në botën sportive, kam 35 vjetë, plus si sportist, plus dhe si arbitër dhe sot si vëzhgues. Është kampionati më i bukur për mu për sa i përket garës futbolit. Si vjetë, kampionati tregon një garë të jashtë zakonshme, duke e parë që janë 4-5 skuadrat e para, garë për titull, dhe kjo është një garë, kjo është një merit e Federatës Shqiptare të Futbollit, i cili e dha një bukuri kampionatit shqiptar dhe ngritjes nivelit. Plus kësajt ka ardhë me arbitrime të shkëlqyra. A ka pas gabime? Absolutisht, ja, dhe ka pas gabime njerëzore. Ja, por, gabime të karakterit njerëzore. Karakterit njerëzore. Si vjetë, unë mendoj që edhe arbitrimet shumë pak kanë qenë gabime njerëzore. Arbitrimet pak a shumë kanë shku drejt perfekcionit, nuk ka pas protestat më dhaja përsa i përket arbitrave, nuk ka pas gjithçka. Gara është ndami disë kuadrave, si janë bo pjesë arbitrat. Është një gare vërtet dhe nuk janë bo as pak pjesë arbitrat përsa i përket gares. Ja. Pra nuk kanë ndikuar në këtë gare. Absolutisht, kjo të rgonë qartë se në vite më parë, prej vite shkishim presion të jashtëzakonshëm nga klubet, jo kërkojmë arbitrat huj, jo kërkojmë këte. Edhe kjo është një çështje. Si e konceptoni ju dhe kërkesën e her pas hershme, do të thoja, të drejtuesve të caktuar të klubeve të Superligës, që kërkojnë në ndeshje të caktuara dhe arbitra të huaj? Unë mendoj që i ka ikë fare është një shfaqje e hapur mos besimi ndaj arbitrave shqiptarë. Unë mendoj... Pa le ta themi hapur që kjo është, sepse nuk kërkon njëri të shpenzoj shuma financiare të panevojshme, kur gjithçka është e zgjidhur brenda futbollit shqiptar. Pa diskutim, por unë mendoj këto 4 vitet, 5 vitet e fundit të futbollit shqiptar, mi fjalë në futbollit shqiptar, janë largu këto mendime edhe nga presidentat. Pra ju i keni konsideruar të gabuara edhe atëherë kur ishin më të shpeshta të kërkesa? Nofta dhe cilësia arbitrimit linte për dëshiru. Por momentalisht unë mendoj që cilësia e arbitrimit ton është ngritur në ato nivele sa nuk mund marrësh një arbitër nga Maqedonia, nga Malizi, nga Rumania, nga Bullgaria, mund të jetë në nivelin e arbitrit shqiptar. Në nivelin e arbitrit, por besueshmëria se është arbitri jo në mënyrë absolute. Më tepër çështja është tek besueshmëria. Besueshmëria, kjo është gjithë besueshmëria. Por unë mendoj që këto 3-4 vitet e fundit në mënyrë absolute nuk është kërku më të gjitha evenimentet kryesore, finale, kupe, final, ndeshje të kampionatit, janë mbyllur me arbitrat ton, me arbitrat FIFA-s, të cilat i kemi të mrekullueshëm. Së vetë, a trajtohet mirë nga ana financiare një arbitër? Absolutisht që trajtohet jashtëmase mirë. Sidomos, thash dhe jemi, me krijimin e komitetit arbitrimit, niveli i pagesave të arbitrave është... Është i kënaqshëm. Është shumë i kënaqshëm edhe prandaj, edhe kjo është një... Kjo është një, si me thënë, një punë e jashtëzakonshme që komiteti arbitrimit e bëri dhe në mënyrë absolute sot një arbitër mund marrë sa një inxhinier, sa një doktor, sa një mjek dhe cilësia këtu pranej dhe ngritja dhe kërkesa për sa i përket këtij profesioni është shtuar. Është një interes që shihet dhe Një profesion që shihet me një interes për sa i përket pagesave, po paguhet jashtëmase mirë. Prandaj arbitrin nuk gabojnë. Unë kam bindje dhe ngritja e nivelit të arbitrimit është një pjesë edhe kjo, nga pagesa të mrekullueshme. Unë nuk mendoj kurrë që një arbitër sot gabojë me dashje kur ka pagesa të jashtëzakonshme të mira. Së vetë kur do të gjykohet me arbitrat prapa porte në Superligë? Po. Ne kemi fillu qysh këtë vit një ndeshje të kampionatit shqiptar, nga fillimi i këtij kampionati gjykohet me dy arbitra pasporte, dy asistente, një kryesor dhe arbitri katër, me 6 arbitra. Ka fillu një ndeshje për të bërë një eksperiment. Jemi në fazën e eksperimenteve. Dhe si ka rezultuar? Absolutisht që s'kemi pas probleme. Në ato ndeshje që janë arbitruar me 6 arbitra, nuk kemi pas në mënyrë absolute asnjë lloj gabimi.
Kam një ide që informacionet i kam shumë po, sakta po, që nuk po. Kemi pas asnjë. Dhe mendoni se normalisht në kampionatin e ardhshëm kjo fazë eksperimentale do të marrë fund dhe do të aplikohet rregullisht në të gjitha ndeshjet e Superligës, po flasim të paktën vetëm për Superligën. Për Superligën, pa diskutim. Mos ushtrirë në nivelet më të ulta. Patjetër. Kjo është një kriter që UEFA pe kërkon që ta hapin gjithë Europën. Dhe ne sa të gatshëm jemi për ta përmbushur këtë kriter. Pa diskutim. Dhe fillon me eksperiment, pastaj ajo ve edhe detyrim që ta bëjmë që cilësia të jetë akoma se futbolli sot kanë është ngrit në nivelin e një cilësie shumë të lartë, po luhet shumë më shpejt dhe është vërtetësuar duke parë ligën e kampionave që është u fillu në kampionatin italian, vajt në ligën e kampionave arbitrohet me 6 arbitra edhe këtu. Ajo do ta hap këtë do ta bëj në të gjithë Europën, do ta zhvilloj arbitrimin me 6 arbitra për arsye që të ketë sa më pak gabime në lojën e futbollit. Dhe kjo është diçka shumë e mirë për mu. Plus, në këtë është përfitim dhe të ke arbitrat, janë shumë më shumë në aktivitet, duke qenë sa më shumë në aktivitet dhe cilësia rritet. Si pra puna... një arbitër normalisht ka një ngarkesë më të madhe të ndeshjeve? Si shpërndahen ndeshjet? Dhe çfarë kriterësh ndjek komiteti i arbitrimit në caktimin e arbitrave duke përjashtuar faktin e një ndeshje caktuar? Pra më tepër në shpërndarjen e përgjithshme të arbitrave. Pasi dihet që një ndeshje me peshë do të marrë edhe një arbitër me peshë. Patjetër. Dhe të top listës. Patjetër, edhe një komisioni i caktimit të arbitrave që drejtohet nga Tahir Kastrati, gjithmonë i referohet të arbitrave përvojë edhe ka listën. Lista Superliga ka listën e vetë arbitrave që janë arbitrat më cilësorë, ke kryesorët dhe ke asistentët. Dhe i referohet rëndësisë ndeshjes. Të gjithë ndeshjet më të rëndësishme fillojnë me arbitrat e FIFA-s. Arbitrat e FIFA-s dhe arbitrat më të mirë që janë përgatitur, se mund mos të jetë arbitri i FIFA-s, por ka një përgatitje shumë të mirë. Ja siç thamë ne për Andi Koçin e Durrësit, që ishte në Sjaf që arbitroi jashtëmasë e mirë Kuksi Skënderbeu, po kemi edhe arbitra tjerë djemtëri që po kanë ngrit nivelin jashtëmasë e mirë që po garojnë shumë mirë dhe arbitrat e FIFA-s, po garojnë jashtëmasë e mirë konkurrencën me arbitrat e FIFA-s, siç është Lorenzo Emini ose Bardhyl Pashaj, që janë arbitrat aktualisht sot janë arbitrat më të mirë të kampionatit shqiptar, dhe Nea Jorgji, që kanë majt peshën e kampionatit shqiptar. Po edhe këto arbitrat e ri, si të thash, Andi Koçi, po garojnë jashtëmasë e mirë për të zënë pozicionet e tyre. Atëherë së vetë, meqense jemi edhe në fund të këtij emisioni, dy pyetjet e fundit, e para ka të bëjë me faktin se çfarë eksperiencë apo përvoje apo ngritje profesionale duhet ketë një arbitër për të marrë sistemën e FIFA-s dhe kush është autoriteti që e përligj këtë sistem. Një pa kriteret bazë për të marrë këtë sistem. Marrja e sistemës nga një arbitër duhet të ketë një përgatitje të lartë profesionale. Nuk është e lehtë me arbitruar në evente ndërkombëtare. Por arbitër që të marrë një sistem për të arbitruar në FIFA do të ketë një moshë të paktën do të jetë nën moshën 28 deri 27-28 vjeç. Nuk mund të bëhet më janë siç është në kampionatin shqiptar, nuk mund të fillojë një arbitër në Superligë kur është në moshën 30 vjeç, 31, 32. Arbitri e fillon nga mosha 18-19 vjeç deri në moshën 27. E njëjta gjë është marrë nga UEFA, është marrë që u ndërtuat në kampionatin komiteti i arbitrimit të Federatës Shqiptare të Futbollit. E njëjta gjë është edhe për arbitrin e FIFA-s. Nuk mund të shkojë në një arbitër i FIFA-s në moshës 35 vjeç, 40 vjeç të bëhet pa kriteri mosh. Kriteri mosh është numër 1. Ngritja profesionale. Ngritja profesionale, po, pregatitja. Çfarë kriteri tjetër duhet të ketë? Absolutisht njohje mirë gjuhën angleze. Në mënyrë absolute duhet njohë gjuhën angleze se do të marrë pjesë nëpër seminaret që drejtohet UEFA. Që kjo është kriteri numër 1, jo për nën arbitrën ndërkombëtar, por edhe në Shqipëri ne kemi kriteri numër 1. Dhe këta arbitra pastaj kur plotësojnë këta kritere, kush i teston? Këto drejtohen direkt nga komiteti i arbitrit, caktohen nga komiteti i arbitrit. Janë ata që absolutisht. Ata caktojnë pastaj. Ata shikojnë ecurinë e arbitrit në Shqipëri, ata shikojnë vlerësimin e arbitrave nga vëzhguesit që është sektori i meritës, i cili këto nxjerrin konkluzione dhe shikojnë që arbitri është i përgatitur shumë mirë, ka një notë relativisht të lartë i cili ka marrë gjatë gjithë kampionatit shqiptar dhe garon me arbitrat e FIFA-s. Ai përcaktohet nga komisioni i caktimit të arbitrave. Po. Pastaj caktimi i arbitrave e sugjeron
UEFA-s. Dhe fundit, presim, ne si shqiptar, presim një vendim nga Komiteti i Lozanës lidhur me ngjarjen e ndeshjes Serbi-Shqipëri. Më 17 prill është një vendim që e presim të gjithë dhe ndoshta presim dhe tjetër vendim nga ai që dha dy shkallët e para të gjykimit, do ta thoja. Në këndvështrimin tënd Cervet, çfarë vendimi mund të merret? Nisur nga sigurisht edhe nga rregulloria, siç e përcakton gjithçka e lojës futbollit. Pa diskutim, kjo është diçka që na shqetëson gjithëve dhe ne pam qartë që është bërë në Beograd, që në çdo kampionat kombëtar të notë të çdo shtetit Evropës, ai ekip udhëtues do të merrte 3 pikëshin e padiskutueshëm në çdo kampionat. E habitshme që notë në UEFA, që UEFA jep ato vendime. Këtu pengesë është bë, mendoj unë, gjersa UEFA nuk na dha të drejtën me marr 3 pikëshin në atë takim, është bërë arbitri. Protagonista aty është bërë arbitri me në nënshkrimin e tij, e vetmja pengesë, është e vetmja pikë ku ka që kapet UEFA për sa i përket vendimit. Dhe kjo sa do të ndikojë në vendimin që ne presim? Kam një bindje. Pikërisht kjo lëvizje arbitrit, do ta thoja. Kam një bindje të plotë që ajo është një gjykatë civile edhe do t'i shohë gjërat në tërësi. Edhe nga pikpamja juridike. Edhe nga pikpamja juridike. Pra, jo vetëm nga pikpamja sportive. Në mënyrë absolute, në atë lloj presionin, në atë lloj niveli, në atë lloj terrori, në atë lloj nuk mund të kishte zhvillim të atij takimi. Ajo neshje ka marru që me himnin shqiptar, që u shkëndu himnin shqiptar për mu, duke e pa në syun tim si vëzhgus, ajo ndeshje. Ato e tolerun dhe e qun në të pikë. Mendoj që ne në atakon nuk flasë si shqiptar, absolutisht, po flasë edhe ku do që të nodhë, ku do që të nodhë, a i loj niveli, a i loj presioni, a i loj Ajo shfaqje shumëtuar, është shfaqje shumëtuar, që nuk pajtohemi kur me atë lloj niveli, ne mendojmë që edhe në Shqipëri po të ndodhte, unë isha për ajo skuadër, merrte 3 pikëshin për arsye se ajo është një turp i futbollit. Dhe për ta mbyllur, çfarë vendimi presim ndryshe ndoshta nga dy shkallët e para? Mendoj, po, patjetër, mendoj që kjo gjykatë, mendoj që ne do të marrim atë që na takon. Është e padiskutueshme 3 pikëshin. Çfarë nën kuptoni pa 3 pikëshin? Pa diskutim, që ne, unë mendoj që ne duhet të marrim atë që është takon. Është opsion riluajtja e ndeshjes? Jo, nuk mendoj se është, pavarësisht se flitet shumë në media ose nëpër televizione, mund përsa e njoh rregulloren, nuk mund të bëhet riluajtja e ndeshjes. Pra e përjashtoni si opsion. E përjashtoj pa diskutim për se janë dy fakte, ne kërkojmë 3 pikëshin dhe ato kërkojnë 3. Nuk ka lidhje, nuk ka asnjëri sa ka kërkuar për riluajtjen e ndeshjes. Edhe për mua bi Kjo version pi poshtë. Nuk mund të kemi rilujtje të takimit. Atëherë këtu jemi në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj për këtë bisedë të zhvilluar bashkërisht në këtë studio, për mendimet që dhatë. Ju falenderoj edhe ju të nderuar të rishikues që na keni ndjekur, kemi diskutuar për kolegjumin e arbitrave të Durrësit, ku të ftuar në studio kisha kryetarin e këtij kolegjumi, Cervet Bogdani. Të nderuar miq, unë ju lë takim në emisionin e radhës, deri atëherë natë e mirë.